Që më ka çuditur fakti që prokuroria e posaçme ka nisur hetimet dhe po jeton këta si grupi strukturuar kriminal me gjithë drejtoreshën, ish drejtoreshën tashmë. Dhe më çudit që si ka mundësi që nuk ka bërë sekuestro kompanive të cilat kanë përfituar në aksi. Kjo është ajo që mua po më mundon gjithë këtë kohë. Pra ti merr mas siguria arrest me burg për arsye korruptive në formë në grupi strukturuar kriminal, që shumë e rëndë në fakt, nuk kemi parë deri sot, asnjë nga i zyrtarët hetohet në formë në grupi strukturuar kriminal, edhe ata të bashkisë që ishin tamam grup kriminal, ju kujtohet, që ishin 3D apo 5D, që ishin ato, dhe ata nuk hetohen në grup kriminal, u hetohen në bashkëpunim të thjeshtë. Por, rasti konkret lë shumë dyshime nga ana e prokurorisë posaçme që nuk ka arritur akoma të evidentoj ose të bëj sekuestron preventive, siç e parashikon edhe ligji, kodi procedurës, kur në raste të tilla. Dhe kjo është